Ja, te market Burimi, Smajli veç do me prej shalqin me bo. Ah, va, va, va. Po veç provoj shkon se tash një jo në hajde ti. Çu e bacin e ha shkon bostan. Unë ala se kom bo Se bostan vishte market Burimi mund me gjet, kallzojëm. Po, edhe bacarush dhe din ta. Po. Bostani 50 cent po shkon, ha? Po. Kjefnet? Ka një orë gjysë. Një e gjysë. Me copa? Jo. A me kilogram? Këta? 1,50. 1,50. Trangujt? 60. 60. Domatet? 1,30. 1,30. Laknet? 40 cent, dhe rush të krushës. Ah, aha. Këta djeks që po shihen që këta, na? Ka cent, ha? 1,30. Që ka tranguj. Këta të mamushës që kënë me sa. Ma ti një dy kila kastraveca taze për bacinanin. Nga domatet më të mira, zemër ka. Nga lirë se dhe djava. Vetëm për 3 euro e gjysë. Mollë nga Shqipëria. Tash s'vish një provoj. Po hajde. Patate vendore, ka fillu për 60 cent. E qepa? 60 cent. Edhe qepa 60 cent. Për orët gjema ku i kalon të. Orët kalune. Ja dhe kungulli 2 euro. Kanë kungullit pasi rusht, po thot ai prej krushe i cili e furnizon me lakër zakonisht dhe me kunguj. Tash po presim gjemën, a do të shkojmë një vizitu shalqinin e 2025-ës vendore.